mbrëma dhe mirë se erdhët, jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj. Për herë të parë, pas 23 vitesh, reforma zgjedhore mund të kaloj pa komision bipartizan, ka qenë kryeministri Edi Rama, më herët në një konferencë me gazetarët, ku ka thënë se këto komisione tashmë janë një avatizëm i të shkuarës, duke paralajmëruar fundin e epokës së konsensusit. Për këtë fajin e ka opozita, ka deklaruar kreu i qeverisë, opozita e cila ka zgjedhur grushtet në vend të argumentit. Komisionin me bashkëdrejtues nga radhët e opozitës, siç është edhe ai për reformën zgjedhore, mund të ndalojnë së funksionuari. Edi Rama tha se jo gjithmonë do të ndiqet një rregull që është zbatuar si një traditë parlamentare, për reformat që prekin vetë palët politike. Po, ka një afat komisioni, do mbaroj afati komisioni dhe do bëjmë dhe pa komision. Se komisioni është një komision që vjen si rezultat i një traditë të krijuar bipartizane, ojo. Komisioni nuk është një normë ndërkombëtare, nuk është asë një normë europiane. Parlamente të tjera, dhe po ju marë vetëm dy parlamente të bashkimit europian në anën tjetër detit dhe në jug të vëndit, nuk ngren komisione parlamentare dhe nuk i kanë vënë vetës detyrimin që o të bjerin dhe akord gjithë parlamenti, o nuk bëtë reformat zgjedhore, i bëjnë reformat zgjedhore me votat që kanë aty, kur i kanë, kur si kanë, nuk i bëjnë. Këta i mendon të bëj me deputet të parlamentit në kushtet që pjesët e opozitës janë në ndrejtimet të ndryshme e në aksion e blokuese. Një komision bipartizan me një partizan dhe me 7 balist nuk e bëndot. Duhet kesh 2 partizan. Si kemi? Kemi një partizan. Një parti e këtej, kemi edhe 7 balist në kraut jetë të një, si ta bëjmë të gjë. Apo që kërcënojnë me bojkot? Do të bojkotosh, do të rishë në qadër, do të luftosh, javdekja e lirit, këndosh hymi në gjdo mëgjes, bëje deri kur të dëvi mosha për të shkuar në banes në fundit. Po, rrugën ti kështu nuk e hap do. Dhe shprehu pendes për kohën kur ai e ka praktikuar si mjet për t'u imponuar. Po të kthehesha mbrapa në vitin 2009, nuk do të bëja bojkot. Me këto mund që kam sot. Sërish e mbrojti ligjin për komisionet hetimore dhe i mbylli derën kërkesës për dialog që Gazmend Bardhi e ka bërë përmes një letre drejtuar presidentit Bajram Begaj. Do të shtysh edhe dëgjuash gjuaj, po ti asgjë ato që kërkon nuk e shansë jo t'i marrësh, po asë të dëgjohen nëse nuk i jep të drejtën tjetrit të flasë. Mendoni që ai, ose besoni që ai mund të ndihmojnë fund fare në seancë plenare 84 votat që ju duan? Sa është ora? Në këtë orë kur mos pyesni për atë. Kolegjacion ekonomi kanë ndjekur për 2 ditë këtë mbledhje të qeverisë të mbajtur në Shëngjin, po ashtu edhe konferencën me gazetarët të kryeministrit Rama, e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë me studion. Nesiona mirëmbrëma. Dua ta nis nga ajo e cila ishte, mund të theme, dhe pika më e rëndësishme e diskutimit që kryeministri bëri me ju gazetarët pas përfundimit të mbledhjes së qeverisë. Për herë të parë, pas 23 vitesh, reforma zgjedhore ka gjas që mund të kaloj edhe pa komision bipartizan. Dhe kryeministri në fakt këto komisione i ka quajtur si avatizëm të së shkuarës dhe ka paralajmëruar, le të themi, në një lloj forme edhe fundin e epokës së konsensusit. Dhe për këtë fajin ja ka vënë opozitës që siç tham me të drejtë ka zgjedhur grushtat në vend të argumentit. Çfarë do të thotë kjo? Së pari ju dha një mesazh shumë i qartë të opozitës dhe çdo pjesë të opozitës se nuk ka asnjë përmbushje kërkesas, nuk ka asnjë dialog, asnjë negociat, përsa kohë ata përdorin muskujt dhe jo arsyen. Pra, përsa kohë opozita do të vazhdojë të ketë këtë aksion bllokues, nuk do të ketë asnjë marrje në konsiderat nga ana e majorancës për ndonjë kërkesë që mund të jetë edhe aplikueshme nga natyra. Sa i takon reformës zgjedhore, për herë të parë kryeministin e la të kuptojmë që nuk do të synohet më konsensus me komisione dhe konsensus bipartizan. Nuk kuptojmë që komisioni bipartizan që këtë deri tani kemi patë për reformën zgjedhore, një i tillë është në fuqi, ka dy bashkëkryetar, një nga majoranca, një nga opozita, dhe të dy bashkëkryetarët kanë të drejtë vetoje, pra të dy bashkëkryetarët mund të bllokojnë një çështje të caktuar dhe mund të bllokojnë gjithë reformën. Në këtë moment
ka një konflikt të brendshëm PD se kush do të jetë bashkëkryetar për opozitën, veç gjiknurit majorancës, duhet të jetë Ert Blykbashi nga grupi Berishës apo Ali Beja nga grupi i opozitës. Kryeministri parashtroni den që për sa kohë ose më saktë vendimarrjen e Partisë Socialiste që për sa kohë konsensusi tashmë është i pamundur sepse nuk është më një palë vetë me opozita, nuk kemi pse të presim më një komision bipartizan, por do të kalohet një rrugë të thjeshtë. Çfarë nën kupton që në muajin mars, kur përfundon afati i Komisionit të Reformës Zgjedhore, nëse nuk ka reflektim nga ana e opozitës për të unifikuar qendrimet e tyre, do të shkrihet komisioni, do të kalohet një procedurë normale. Çfarë nën kupton, ligji miratohet në rrugë të rregullta parlamentare, duke kaluar nga Komisioni Parlamentar i Ligjeve, aty ku Partia Socialiste është vendimarrëse. Gjithsesi, në fund fare, nëse bëhet reformë zgjedhore dhe kryeministri ishte i gatshëm për të bërë reformë zgjedhore, pasi tha që nuk do ta lëmë vendin pa reformë, do ta lëmë vendin pas zgjedhje, do të bëhet duke synuar 84 votat në seancë plenare. Kryeministri nuk ishte sot i gatshëm për të na thënë se kë do të provojë të parin, kë do të ftojë të parin, që të bashkojë votat për Partinë Socialiste. Ta dha një përgjigje në fakt për Lulzim Bashën. 84 vota. Pyetës tonë i dha një përgjigje për Lulzim Bashën. Nuk e dim se kë konsideron kryeministri Orio Gjumi për zotin Basha dhe kur mendon ai që është ora e përshtatshme për ta zgjuar dhe për të telefonuar për të kërkuar votën, pasi Lulzim Basha edhe kur publikisht seancë plenare apo para kamerë ka premtuar një vot pro, në fund seancës është zhdukur dhe nuk ka votuar pro. Por do të shohim në të ardhmen nëse Partia Socialiste vërtet do të trokasë së pari tek Lulzim Basha për të kërkuar votën e tij dhe të pak deputetët që të mbështesin, sepse për reformën zgjedhore le të themi që Partia Socialiste duhet diku 3-4 vota, mendon një marsh të vogël lëvizjesh pasi i ka rreth 80 mandatet konsoliduar. Ai duan vetëm 3-4 mandate nga Basha apo kushdo qoftë tjetër që të shkojë pranë tij për ta miratuar. Kështu që do të presim, po themi një negociatë siç e lajmëruam edhe di një negociatë të ngushtë mes individësh për sa kohë konsensusi i gjendur partiak nuk është më i mundur dhe është një kthesë rëndësishme fakt jo në kursin e Partisë Socialiste për të hequr dorë të paktën nga kjo për këtë rast nga komisionet bipartizane ku duhet domosdoshmërisht konsensusi i palës tjetër. Esona, të falenderoj. Esona Ekonomi ishte edhe njëherë në një raportim të drejtë për drejtë nga Shëngjini, aty ku pak orë më parë ka përfunduar mbledhja dyditore e qeverisë. Do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë me studion zotin Blendi Klosi, sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, zoti Klosi. Mirëmbrëma, përshëndetje. Unë duhet anis nga fillimi në fakt, ju mblodhët për dy ditë në Shëngjin, e para pse në Shëngjin, nëse duhet kuptojmë një lloj simbolike, pati diçka? Simbolika është fare thjesht, është një vend turistik, një vend që duhet promovuar, një vend që tashmë është bërë rutinë e Partisë Socialiste që ritritet, jo mbledhet zyrtare, por ritritet, pra takimet pak më të gjata, takimet më të diskutuese dhe takimet ku agenda është përcaktuar vetëm në termat përgjithshëm, pastaj mund të diskutohet në gjithë spektrin e politikës të ditës. Të realizohet në vënde të cilat janë vënde për të letemi që japin simbolin e zhvillimit turistik të Shqipëris. Retriti fundit sigurtar ka qënë të peler në ujtë ftohtë në një ambient shumë pozitiv atje. Edhe ky ishte në Shëngji, në rërët në Hedhur, një hotel që realisht e meriton të komplimentohet, për të si a i ka shumë letemi strukturat e njashme që po zhvillohet një të mënë Shqipëri. Pra, në rrasë të temi që turizmi është një nga arritjet e qeverisë shqiptare dhe një nga objektivat e qartë qeverisë shqiptare për në vazhdim, se jo që këto aktivitetet zhvillohen në ato pika që meritojnë një promovim dhe Lezhë, Shëngjini, zona ku zhvillua aktivitetet, e meritojnë një promovim tjetë. Kaq, nuk ka simbol më të gjatë se kaq. Dakord. Ishte një mbledhje e cila u zhvillua me tre sesione. Ishte me drejtuesit e grupit, me drejtuesit politik dhe me antarët e kabinetit qeveritar. Tani nisur nga dy grupet e para. Nisi fushatën Partia Socialiste. E kam thënë fakt dhe të kju edhe në studion tuaj dhe kudo ku kam pas mundësi. Partia Socialiste nuk e ka ndërprerë kur fushatën edhe kur organizimin për ditën e zgjedhjeve. Si parti e madhe, si parti që shkërkon mandatet e saj të katërt, është fare e sinqert përgjigje që nuk e mohojmë që jemi në përgatitje të thellë për të fituar zgjedhjet 2025. Politika, si shumë profesione të tjera, është një profesion në vetvete ose një, le të themi, angazhim që
kërkon shumë punë dhe kjo punë është një nga ato çfarë bëm këto dy ditë. Pra për të analizuar çfarë kemi bërë deri tani, çfarë duhet bëjmë më mirë, si duhet organizohemi të pak në pjesën politike që unë isha dhe mora pjesë pra në diskutimin e përbashkët qeveritar, komisionet parlamentare dhe drejtues politik të qarqit për të kuptuar çfarë duhet bëjmë 2024, që fitojmë 2025. Thjesht ne jemi strukturë që kërkojmë të garojmë dhe të fitojmë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Mirë, Klosi, e thaj që ne kemi diskutuar edhe bashkë në studio pak javë më parë çështjen e reformës zgjedhore, e cila kërkon 84 vota dhe është urgjencë në fakt realizimi i saj, duke qenë se ka edhe një afat për tu kryer. Në mos gaboj është muaj mars. Kryeministri Rama vetëm pak më herët tha konkretisht që konsult po, por edhe pritje pa fund jo. Kjo çfarë do të thotë? Dhe po e perifrazoj kryeministrin që tha, nëse nuk bëhet brenda afateve, atëherë ne ndrojmë faqe dhe vijojmë pa komisione. Por në të njëjtën kohë thotë edhe që nuk do e bëhem vetëm. Si ta kuptojmë këtë? Si do bëhet reforma zgjedhore? Është fare e thjeshtë. Komision, reforma zgjedhore në fakt është një kusht, është një detyrim i parlamentit shqiptar për të përmbushur detyrimet ose bëjë odirit nga çdo zgjedhje që ne kalojmë. Por kësaj radhe në kuadër të situatës elektorale, situatës zgjedhore në Shqipëri, ka dhe një kusht më shumë, pasi Gjykata Kushtetuese ka kërkuar që politika shqiptare, politika parlamentare të përsaktojë një rregull të ri për ndarjen e mandateve, pra nuk ka një karrozuar kufirin ose pragun për 10.000 votash të zgjedhjeve të kaluara, që ka qenë që lista të jetë proporcionale rajonal, siç kushtetuta e përcakton, pra në 12 qarqe votohet në lista, u kërkua që të ketë një listë hapur, por një mbrojtje të pjesës sipërme të listës me ose pjesës po sipërme të listës me 10.000 vota për çdo kandidat për deputet. Kjo është rrëzuar nga Gjykata Kushtetuese, pra në kushtet që ne jemi është e pa mundur që të zhvillohet një proces zgjedhor nëse do të ndodhin zgjedhjet nesër pa përcaktuar këtë mënyrë se si shpërndahet mandatet. Prandaj, kjo kërkesë Gjykatës Kushtetuese na vënë në një detyrim që kemi një reformë të padiskutueshme për sa i përket procesit zgjedhor dhe ajo çfarë lexova aty në përgjigje të asaj çfarë Edi Rama tha, shumë thjesht dhe shumë qartë është që ne do duam shumë që këtë reformë zgjedhore ta bëjmë në diskutim me forcat parlamentare, me grupet parlamentare të opozitës, pasi është një kod i cili kërkon 84 vota, nuk është një ligj i thjeshtë që mund votohet nga një majorancë si kjo e sotme. Por ne nuk kemi 84 vota, por ne do të kërkojmë që në diskutim dhe në negociat me forcat politike, me grupet politike në parlament, ne të kemi mundësinë që të realizojmë këtë reformë të domosdoshme, 84 vota. Dhe kjo është pjesë e debatit politik, është pjesë e negociatës politike, është pjesë e interesave politike të forcave politike në parlament, që ne do të përpiqemi të realizojmë. Në Mosaroni, në sesionin e kaluar, Partia Demokratike, ose opozita e madhe e parlamentit së kohë, u utoroq fare nga parlamenti, lë parlamentin bosh, erën disa deputet të emruar, të le të themi propozuar dhe të listuar nga vulat e Partisë Demokratike dhe LSI-së së kohë në parlament, ata shprehën qëndrimin e tyre, bë kërkesat e tyre, u hap lista fal një kërkesë të atyre deputetëve të asaj le të themi legjislature parlamentare të asaj të atij legjislacioni dhe sot kemi lista të hapura fal kumbulljes së tyre. Tani ne duhet të kemi një zgjidhje dhe këtë zgjidhje do përpiqemi ta gjejmë me grupimet dhe votat në parlament, por ligjvënësi e ka vënë si kusht 84 vota dhe e ka vënë ligjin zgjedhor si një le të themi kod dhe jo ligj thjesht, duke synuar këtë. Pra kemi 84 vota në parlament. Një pyetje që ngriti me të drejtë edhe kolegja Esion Akonomi vetëm pak më herët që duhet presim dhe të shohim se kujt do t'i drejtohet, cilit grup do t'i drejtohet të parit kryeministri Rama, Bashës apo pjesës tjetër, duke qenë se këta janë akoma të paqartë dhe në sherrë me njëri tjetrin se cili duhet të jetë bashkëkryetar për të realizuar këtë reformë. Nëse skadojnë afatet,
nëse këta nuk përgjigjen brenda afateve, se cila pal do e bëni vetëm? Jeta shqiptare ka hyrë në një, le themi, në një situatë që as ligjvënësit, as kushtetutës bërësit nuk e kam parashikuar, pra që do të kishte një situatë kaq kaotike në opozitë, se ne kemi qenë në opozitë, u diskutuam ne në 2008-ën, u realizua kodi i ri elektoral 2008-ën me konsensus të dyja palëve, shkuam në zgjedhjet 2009-ës me kod të ri elektoral, kemi qenë në opozitë, kemi takortuar ose jo për gjëra të caktuara, po kemi shprehur opinionin tonë, sepse është vënë 84 vota kufiri, pasi sistemi elektoral që Shqipëria ka, është menduar dhe është e vërtet, nuk ka ndodhur kur që të ketë një mazhrat më shumë se 84 vota. Është e vërtetë me realitetin politik shqiptar, ketë një mazhrat mbi 84 vota që ndryshoj kodin si mbas vetëm dëshirave të saj. Prandaj është vendosur kufiri 84 vota. Ne do të kërkojmë, të negociojmë të se kush do ullet me nën tavolinë, ose kush do jetë pjesë e këti diskutimi, kjo është, fakt nuk përcaktohet dot nga ne, nuk përcaktohet dot nga Partia Socialiste se si opozita do ta gjej veten. Sot në televizionin tuaj kam ndjekur disa kronika që bëjnë fjalë për kërkesat e opozitës për të bashkuar grupimet e tyre. Për ne shumë pak rëndësi ka kjo pjesë, do të uroja që të kemi një opozitë serioze, të pa ndarë, të pa shkërmoqur, me parimet qarta, me largësi të barabartë nga non grata, me dakordësi që në Shqipëri politika shumë e vështirë të bëhet në kundërshtim me aliatin më të madh dhe strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Pra, janë disa parime të cilat edhe vetë dëgjova nga realisht sot në televizionin tuaj nga eksponentët të dyja grupimeve, në qoftë se nuk zgjidhen këtë gjë, kanë vështirë të gjejnë orientimin e tyre, por për Partinë Socialiste, për qeverisje, për mazhorancën është detyrë të qeverisë vendin dhe jo të ndjeki luftën e brendshme në kampin kundërshtar. Po insistoj me pyetjen. Situata, më thoni, nuk është normale. Dy palët nuk e kanë gjetur gjuhën me njëra tjetrën. Afatet ndërkohë janë Urdhro? Ka disa palë. Gjithë këto palët e tjera këtej nuk e kanë gjetur jo majoranca, të gjitha këto palët e tjera këtej nuk e kanë gjetur gjuhën me njëra tjetrën dhe janë në sherë, po them, pikërisht se kush do të jetë bashkëkryetari i komisionit. Nëse nuk gjendet gjua deri në momentin brenda afateve, dhe po i referohem asaj që tha kryeministri, ne do vazhdojmë pasaj, do ndrojmë faqe pa komision. Do të thotë kjo që ju reformën zgjedhore do e bëni vetëm, pra do ketë rregulla të reja? Kemi të pamundur me 74 vota të Partisë Socialiste të realizohet reforma zgjedhore. Por në rast do të ketë një mazhorancë me 84 vota në parlament për të bërë reforma zgjedhore, padyshim edhe këtu duhet ta kuptojmë edhe ju tani e keni ndjekur dhe sot që forcat politike të opozitës se kanë kuptuar që nuk mund të ngelen gjithë të balkoni në katin, nuk di çfarë kati është i rrugës për kace, që të presin se çfarë do thotë flamuri, do nxjerrë flamurin e bardhë, flamurin blu, flamurin kuq, doktori nga non grata nga balkoni i tij që gjykojnë. Pra, Shqipëria nuk mund ngelet pengja asaj rrugice. Shqipëria duhet të ecë përpara dhe besoj që forcat ndryshme në parlament e kanë kuptuar këtë moment edhe nuk do të ngelen më pengi non gradës. Shpresoj shumë që kjo të ndodhë, megjithatë thash, nuk është përgjegjësia e Partisë Socialiste problematikat e opozitës, ne kemi përgjegjësitë tona, kemi detyrimet tona ka qytetarëve, dhe prandaj po punojmë çdo ditë që të realizojmë këto detyrime. Po, dhe ndjedhja në shqipit, pak shumë pak u morë me këtë temë që ju keni, u morë me shumë gjëra tjera, por që kanë shumë pak lidhje me fatin e opozitës shqiptare. Mirë, mbetemi pak të opozita shqiptare, se është ajo që nuk po lejon jetën normale të parlamentit. Për këtë çfarë do të bëhet? Kur do kthehet parlamenti në normalitet? Po pse më pyesni mua, ne do të shkojmë të hënën në parlament, kemi një agjend parlamentar që fillon ditë në hënë. Do doja shumë që, dhe shpresoj shumë të fakt që mungesa e non gratës në parlament do të qetësoj situatën. Bardhi tha jo. Në jetën e tyre. Urdhëro? Bardhi tha jo. Por nuk besoj se ka forcë ta mbaj të gjithë kampin opozitar në rrugicë, do ta fusin në rrugë drejt. Megjithatë nuk
më takon të gjykoj, ne do të donim shumë që të ketë një jetë normale parlamentare, të diskutohen gjëra të debatuar. Padyshim me atë detyrë që na ka dhënë ligjvënësi, ne na ka votuar për të qenë majorancë, ata i ka votuar për të qenë opozitë, ne na ka votuar për të përgatitur ligje dhe reforma. Ata i ka caktuar për të bërë oponentë, për të treguar alternativën e tyre. Nëse alternativa është ndonjë në rrugicë, zotrinte e grupit mesit as nuk rrinë në rrugicë, nëse marrin urdhrat nga rrugica dhe pandehen në rrugicë, kjo nuk është shumë e vështirë që ta gjesh përgjigjen nga kampi i smajtës se çfarë ndodh kampi i zgjatjes. Klosi, faleminderit që ishe me mua. Faleminderit juve, si gjithmonë jeni shumë koncize dhe korrekte në pasqyrimin e situatës. Faleminderit. Kompliment. Faleminderit. Ndërkohë, Sali Berisha i lirë do të ishte një rrezik për procesin hetimor dhe për prishjen e provave, kështu SPAK ka argumentuar para gjykatës përse kërkoi arrestimin e ish-kryeministrit të akuzuar për korrupsion në ish-kompleksin Partizani. Rreziku i tij sipas SPAK u tregua kur ai sfidoi vendimet e gjykatës. Gjykata e posaçme ka zbardhur vendimin e masës arrestit shtëpiak që u caktua ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha, mes ditën e 30 dhjetorit. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë që kërkoi ashpërsim të masës me argumentin se ish-kryeministri Berisha, që po hetohet për korrupsion të zyrtarëve të lartë, nuk zbatoi për tre herësh vendimin e gjykatës. Për shkak të rrethanave të faktit, siç është rasti konkret që personi nën hetim nuk respekton autoritetin e gjykatës, pavarësisht kundërshtimeve që ai mund të ketë në lidhje me vendimarrjet ndaj personalitetit të tij që lidhet pikërisht me mosbindjen ndaj autoritetit gjyqësor, nga ana e prokurorisë vlerësohet se në lidhje me masat e sigurimit të caktuara ndaj personit nën hetim Sali Berisha, të cilat ai vijon të mos i zbatoj, jemi në kushtet që duhet të zvendësohen me një masë më të rëndë. Në vendimin e gjykatës thuhet se vepra penale për të cilin akuzohet Sali Berisha dënohet deri në 12 vite burg dhe në të njëjtën kohë ai ka mbajtur postin e lartë të kryeministrit, por edhe atë të deputetit dhe mund të ndikojë në prishjen e provave apo në intimidim të dëshmitarve për shkak se dosja ndaj tij është ende nën hetim. Për faktin e ndodhur, po zhvillohen hetime në drejtim të sqarimit të plotë të rrethanave të faktit dhe për shkak të funksionit që ka ushtruar më parë shtetasin nën hetim, Sali Berisha në kohën e kryerjes së veprës penale si kryeministër i Republikës së Shqipërisë, por edhe funksionit të tij aktual si deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Shtetasin nën hetim i lartë përmendur për shkak të marrëdhënieve të krijuara si rezultati ushtrimit të funksioneve të mësipërme dhe influencave që mund të ketë tek persona të tjerë, vijon të ekzistojë mundësia që të ndërhyjë dhe të ndikojë në prishjen apo asgjësimin e provave, si dhe në krijimin e rrethanave që vështirësojnë mbledhjen e provave, çfarë do të ndikonte në një hetim të mangët për sqarimin e plot të faktit penal objekt gjykimi. Po kështu sipas gjykatës duhet marrë parasysh edhe mundësia që Sali Berisha të shmanget hetimit dhe të largohet, nisur nga fakti që ai nuk e ka zbatuar më parë vendimin e gjykatës që caktoi ndaj tij detyrim paraqitje. Në lidhje me rrezikun e ikjes, gjykata ka patur parasysh rrethanat që kanë të bëjnë me karakterin e personit nën hetim, ndikim që mund të ketë qoftë në institucione shtetërore, por edhe tek dëshmitarët, llojin e veprës penale që dyshohet të ketë kryer dhe sanksionin që parashikohet për këtë vepër penale, personalitetin e tij që lidhet pikrisht me mos zbatimin e vendimeve të gjykatave. Gjykata e posaçme caktoi masën arrestit shtëpiak për ish-kryeministrin Sali Berisha, ndërsa nga ana tjetër, kërkesat e vazhdueshme të avokatëve të tij mbrojtës për përjashtim të gjyqtares Irena Gjoka, trupi gjykues, vlerëson se ato janë kryer me qëllim për të zvaritur procesin. Ndërsa fragmentet e Partisë Demokratike vazhdojnë përplasjen me njëra tjetrën, janë në partitë e vogla ato të cilat po kërkojnë që të krijojnë çatinë e madhe dhe të përbashkët opozitës dhe prej së dielës, Duka, Mediu dhe Sheu po tentojnë që të negociojnë me tre pjesët e partisë së madhe për të krijuar federatën. Aleatët e përhershëm të demokratëve kërkojnë që copat e PD-s të gjejnë gjuhën e përbashkët e të bëhen një me objektivin e votave të 2025-s. Në situatën që janë të përçare në sulm të vazhdueshëm ndaj njëri tjetrit, aleatët e shohin panoramën ngritë të rezultateve. Ndaj sërish në një takim informal zhvilluar pak ditë më parë me kreun e grupit të PD-s Gazmend Bardhi,
dhe përfaqësuesin e foltores Flamur Noka, ata kanë risjedh idenë federatës ose bashkimin e të gjitha grupimeve në një çati. Kjo, si që burimet saktësojnë, duhet të ketë logon e Partisë Demokratike, që formalisht e ka Lulzim Basha i cili vazhdon të jetë në heshtje. Në takimin që është iniciuar nga kreu i PPA-s, Agron Duka, kanë marrë pjesë dhe Fatmir Mediu e Petrit Vasili i Partisë së Lirisë. Sërish, edhe në këtë takim, dasia është krijuar kur është përmendur Lulzim Basha. Flamur Noka, ndër më besnikët e Sali Berishës, është shprehur prerazi jo bashkim me Lulzim Bashën. Sa kaq, të martën në kryetari foltores Luciano Borçi e la një gjysmë dere të hapur për Bashën, nësa i fillon të bëjë opozitë. I tillë ishte edhe qëndrimi i Gazmend Bardit. Por vet Basha nuk po e thyen heshtjen e tij të gjatë, edhe pse një gjë të tillë ka premtuar. Ndoshta një ditë do të vendos të flasë e të ketë përgjigjet e prera, për kolegët e tij që aktualisht i bashkon vetëm gjyra blu, po aq sa dhe i ndan betejë në përgjykata. Ndërkohë që Basha vazhdon hesht, drejtues të Partisë Demokratike zyrtare shohin me dyshim ftesën e cila vjen nga grupimet e Bardit dhe Berishës për bashkëpunim. Kreshnik Çorllaku e quajti grotesk qëndrimin e shprehur nga dy grupimet, ai ka theksuar tre kushtet e panegocueshme për Partinë Demokratike, një nga të cilat është mos bashkëpunimi me persona të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kryetari i Partisë Demokratike Kreshnik Çollaku tha se bashkimi i opozitës është çështje serioze dhe nuk mund të kryhet me ftesa thuajse groteske. Ai quajti pa vend ndryshimin e qëndrimit brenda 24 orëve të dy kolegëve të tij nga grupi i Berishës, Boçi dhe Bardhi, që dje i shtrin dorën Lulzim Bashës duke i bërë thirrje të afrohet në opozitë dhe të kontribuonte në bashkimin e PD-s. Një çështje shumë serioze. Por pse është një çështje serioze, duhet trajtuar seriozisht dhe jo në mënyrë thuajse groteske. Dëgjoj që Luciano kërkon bashkim me Lulzim Bashën, Angela Lebejën dhe ne tjerë. Tani ata duhet ndajnë mendjen, nëse ne jemi tradhtarët e opozitës, armiqtë e opozitës, apo jemi pjesë të njëjtës familje politike, që kemi mendime të ndryshme. Duhet të ndajnë mendjen, nëse miqtë e opozitës dhe Partisë Demokratike janë emisarët e LSI-s brenda saj, apo demokratët e tjerë që kanë qenë në betejë 30 vjeçare me ta. Prandaj them që më duket jo serioze këto lëvizje të pa bënë në një bosht. Çollaku tha se tre kushte janë të panegocueshme kur bëhet fjalë për bashkimin e demokratëve. E para, bashkimi i votës së çdo demokrati. Atyre demokratëve të thjesht, të bazës, strukturave tona, mbështetësve tanë, simpatizantëve tanë, të cilët do përfshinë në dy vjet në një përçarje totalisht pa logjikë dhe absurde. E dyta që është e panegocueshme në asnjë rast, i duhet të ruajmë marrëdhënie të pacenuar strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Asnjë formulë e hapur apo e fshehur që ja na shkalon apo shmang këtë marrëdhënie për ne nuk funksionon dhe është në dëmin e Partisë Demokratike dhe suksesit të opozitës. Dhe e treta, që individ të infektuar, të akuzuar apo ndëshkuar nga drejtësia për korrupsion nuk mund të jenë më. Në kryetari i Partisë Demokratike tha se me nisjen e sesionit të ri parlamentar do të bëhen përpjekje për mbrojtjen e kauzës opozitare, duke gjetur rrugë efektive dhe jo duke fijuar me atë që i quajti lojën parlamentare të karrikeve të përmbysura. Arben Ahmetaj ka humbur mandatin e deputetit, kuvendi ka njoftuar zyrtarisht Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për vakancën e krijuar dhe vënë lëvizje këtë institucion për zëvendësimin e vendit të lënë bosh në parlament nga Arben Ahmetaj. Humbja e mandatit të ishë zëvendës kryeministrit vjen si pasojë mungesës mbi 6 mujore në sallën e parlamentit. Si pas të listës shumë emërore të Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, mandati Ahmetajt mund të merret nga dallëndyshe Bici e cila aktualisht mban postin e drejtoreshës së kadastrës. Në rast se Bici nuk e pranon mandatin, ai i kalon juristit Plaren Ndreca. Ahmetaj është në kërkim pasi ndaj tij ka një masë arrest me burg, mbi Ahmetaj rëndojnë disa akuza, si akuzat për korrupsion, për pastrim parash dhe fshehje pasurie. Në 20 korrik SPAK lëshoi urdhër aresti për të, ndërsa disa ditë më vonë u shpall në kërkim ndërkombëtar.
Ish drejtori i kompanisë shtetërore Meiko, Ylli Pinari, tha në seancën për shpërthimin e Gërdecit se vendi për fabrikën e demontimit të municioneve nuk u caktua nga Ministria e Mbrojtjes, por nga forcat e armatosura. Pinari, i cili është dënuar në gjyqin e parë për Gërdecin, ishte në seancë përball ish-ministrit të Mbrojtjes Fatmir Mediu, ndërkohë ky i fundit i kërkoi deklasifikimin e dokumentave të mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare mbajtur një javë pas shpërthimit. Ish drejtori ndërmarrjes shtetërore Meiko Ylli Pinari ka dëshmuar të mërkurën në procesin që po mbahet në gjykatë ndaj ish-ministrit të Mbrojtjes Fatmir Mediu në lidhje me shpërthimin e ndodhur në Gërdec. Pinari i dënuar në procesin e parë me 4 vite burg, deklaroi në seancë se Gërdecin e ka dëgjuar për herë të parë si event të demontimit të municioneve nga amerikani Patrick Heri, personi që zotronte kompaninë Alba Demil bashkë me biznesmenin Mihal Deliorgji. Pinari tha se i ka rezerva mbi procesin e par hetimor dhe nga ana tjetër, tha se në kohën e demontimit nuk është lejuar të futet në fabrikën e Gërdecit, pasi duaj leje posaçme. E forcave të armatosura. Forcat e armatosura nuk kanë kryer asnjë nga detyrat që i ngarkonte legjislacioni, vendimet e qeverisë, urdhat e ministrit. Mua tërësisht forcave të armatosura dhe operatorit i cili duhet të zbatonte rregullat që ne ja kishim ngarkuar në kontratë. Sipas Pinarit, kompania Meiko që drejtohej prej tij, kishte për detyrë të inventarizonte municionet dhe të dorëzonte ato pranë kompanisë nën kontraktore që kryente demontimin. Detyrën të merrte në dorëzim dhe të dorëzonte municionin. Kaq. Nuk kishte detyra sepse vetë statusi Meiko është ndërmarrje komisionere. Përfaqëson interesat e pronarit mallit, i cili është forcat armatosura, dorëzonte mallit dhe gjitha arkëtimet e lekëve kalonin në buxhetin e shtetit. Gjithashtu ai bëri thirrje që prokuroria të kryej edhe një herë ekspertimin për të përcaktuar shkaqet e vërteta të shpërthimit në Gërdec. Edhe ish-ministri Mediu i bëri thirrje SPAK që të përcaktojë shkaqet e vërteta të shpërthimit, madje kërkoi që prokuroria të marrë si provë edhe diskutimet që janë zhvilluar në mbledhjen e komisionit të sigurisë, që u mbajnë në presidencë një javë pas shpërthimit të Gërdecit. Sipas Mediut, në atë kohë ka patur të dhëna dhe informacione për sabotazh apo qëllime dashakeqe nga vende jo mike në prag të antarësimit të Shqipërisë në NATO. Di që është kërkuar nga të gjithë ata që janë dënuar që të bëhet një eksperiment në raport me atë shkak pse ndodhi tragjedia. Kuar presidenti i Republikës me shkrim që të më japi informacionin mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Unë kam këtë informacion, por doja kam kërkuar që ta marr si dokument zyrtar për ta bërë pjesë dosjes. Këtë informacion duhet ta kishe marrë prej kohësh prokuroria e përgjithshme, duhet ta kishe shqyrtuar prokuroria e cila ngriti çështjen. Jo për Fatmir Mediun, po e them edhe një herë, për interesat e vendit. Nga ana tjetër, dy ish ushtarakët, Gëzim Oshafi dhe Fatbardh Kuçi, nuk pranuan të dëshmojnë, pasi janë dënuar në procesin e parë. E mi rikëthyre drejt për drejt në studio në pjesën e dytë të Newsline për vitin 2024, qeveria do të ketë prioritet të saj kryesor infrastrukturën. Do tenderohet autostrada e re e cila do lidh Milotin me Muriqanin, ndërsa do filloj edhe funksionimi i segmentit Thuman Kashar. Sa kaq, porti i ri i Durrësit fillon ndërtimin në Porto Romano, ndërsa 2024 do shënoj edhe rikëthimin e funksionimit të Hekurudhës. Rama premton hapa konkret në lidhjen hekurudhore edhe me Kosovën. 2024 do të jetë viti infrastrukturës pasi parashikohet të përfundojë një sërnyesh të rëndësishme lidhëse në rrugë e Hekurudha. Në konferencën për mediat në përfundim të mbledhjes dyditore të qeverisë në Lezhë, kryeministri Edi Rama deklaroi se brenda vitit pritet të përfundojnë punimet në aksin Thuman Kashar, pjesë e korridorit blud, dhe së shpejti pritet të nënshkruhen kontratat për segmentet e tjera. Besojmë që do të procedojmë përpara sezonit me nënshkrimin e kontratave për aksin Kashar-Rogozhin dhe Rogozhin-Lekaj që praktikisht përfundon gjithë boshtin e korridorit, ndërkohë që po punohet për fazën e parë të procesit të segmentit Milot-Muriqan. Brenda këtij viti, pritet të përfundojë edhe segmenti i parë hekurudhor që lidh Tiranën me Durrësin.
ndërsa në Vjesh do të lidhet kontrata për të filluar punën për segmentin hekur udhor Vorhan i Hotit. Jemi në kalendar për të përfunduar me segmentin e parë hekur udhor Tiranë-Durrës si pas gjasave brënda vitit, dhe ndërkohë kemi diskutuar financimin e 4 kilometrave që duhen për të lidur dhe 10 stacionet tjera nga Kashari në qendër të Tiranës. Kryeministri tha se është arritur një dakordësi nga të dyja qeveritë edhe për projektin strategjik hekur udhor Durrës-Prishtinë. Për të eksploruar një ndryshim të vijës duke kaluar nga Shkodra, përsa ko po të kemi Vorë Anihotit, nga Shkodra në Gjakov dhe në Prishtinë. Dhe kjo është një zgjidhje shumë e dëshiruar edhe nga pala e Kosovës. Goditë të banda shqiptare në Belgjik, policia ka vënë pranga 18 persona të dyshuar për aktivitet kriminal, 12 prej tyre shtetas shqiptare. Ata dyshohen si pjesë e një grupi kriminali cili trafikonte lëndë narkotike nga Amerika e Jugut drejt Belgjikës, si dhe akuzohen për dhe dyshohen për trafik armësh. Policia belge dhe ajo shqiptare kanë goditur një organizat kriminale që merre me trafikimin e lëndëve narkotike dhe të armëve të zjarrit në Antwerp të Belgjikës. Në pranga kanë rënë 18 persona, ku 12 prej tyre kanë qenë shtetas shqiptar. ABC News mëson se banda kriminale drejtohej nga një 51 vjeçar me gjithatë autoritetet, nuk e kanë bërë të ditur emrin e tij. Sipas të dhënave, grupi kriminal trafikonte lëndë të llojit kokainë nga Amerika Latine në drejtim të Belgjikës, ku kishin krijuar një struktur me role të ndara për secilin antar të grupit. Gjatë këtij operacioni, policia belge ka kontrolluar 19 banesa dhe ambientet të tjera në qytetin Antwerpit, që i përkiste kësaj bande kriminale. Hetimi mësohet se ka filluar në vitin 2022, ku autoritetet belge fillimisht kishin 6 të dyshuar për trafikimin e armëve, ndërsa më pas u zbulua se ky grup ishte shumë më i gjerë dhe ishin përgjegjës për trafikimin e qindra kilogramve kokainë nga Amerika Latine në drejtim të portit të Antwerpit. Gjatë gjithë hetimeve, ka rezultuar se të dyshuarit kanë qenë shumë të kujdesshëm me komunikimet e tyre dhe për këto arsye nuk komunikonin në celular, por në një kafene në zonën Antwerpit, në mënyrë që të mos kapeshin nga policia. Një shqiptar në Volos të Greqisë vrau kunatin pasi vajza 18 vjeçare nga martesa e parë kishte rrëfyer se ai e përdhunonte prej 9 vitesh dhe shantazhonte me foto edhe video. 50 vjeçari qelloi vllahën e bashortes me armë në gjaut dhe më pas është dorëzuar në polici ku ka rrëfyer dhe ngjarjen. Motra e viktimës tha se nuk dinte asgjë për veprimet e të vllajit dhe se vajza kishte treguar për abuzimin vetëm 3 ditë më parë. Greqia është tronditur nga një ngjarje rënd. 33 vjeçari Erjon Pelivani është vrarë me armë zjarri nga kunati i tij. Fatmir Tarellari, sipas raportimeve të mediave greke, e kreu krimin pasi vajza 18 vjeçari që kishte nga martesa e parë i rrëfeu se vllai njerëkës e përdhunonte prej 9 vitesh dhe shantazhonte me publikimin e fotove dhe videove të momenteve intime. Kur vajza ka nisur të punojë, ai dyshohet se e ka marrë në telefon dhe i ka kërkuar që t'i jepte para. Referuar medjave greke, 50 vjeçari Tarellari kishte marrë armën nga shtëpia dhe i kishte kërkuar bashkëshortes të telefononte vllajt të saj për ta ndihmuar për një problem teknik që kishte makina. Ky ishte kurthi që kishte ngritur për të sjellë 33 vjeçarin në vendodhjen e tij. Kur të dy u takuan, patën një debatash për verbal. Situata doli jashtë kontrollit. Tarellari nxori armën dhe e qelloi Pelivanin në fytyrë. Viktima u kap në befasi dhe tentoi të marrë armën. Në atë moment u dëgjua shtëna dhe ju rëzua për tokë me një plumë në kraharor. Pas krimit, 50 vjeçari Fatmir Tarellari është vedorzuar në policinë e rajonit Volos. 50 vjeçari tha para autoriteteve se kuptoi se diçka nuk shkonte mirë kur vajza e tij studente filloi të kërkonte shpesh para. Në të njëjtën kohë, ai u njoftua se 18 vjeçaria kishte probleme edhe me pagesën e qira së banesës, ndaj vendosi të bisedoj me të. Më helmoj fëmijën,
bërë atë që duhej, jam baba. Vajza ime ishte studente, ajo kohët e fundit më kërkonte t'i dërgoja para, e dija se diçka nuk shkonte, kur pronari banesës ku jeton më telefonoi, duke thënë se nuk i kishte paguar qiran. Kur fola me vajzën për të kuptuar se çfarë po ndodhte, ajo filloi të qante dhe të më tregonte gjithçka që ka përjetuar, që 33 vjeçari e përdhunonte. Ai i kërkonte para për video intime që pretendonte që i kishte. Sipas medjave greke, autori 50 vjeçar është baba i tre fëmijëve nga martesa e tij e parë. Grua e tij e parë humbi jetën në një aksident, ndërsa me bashkëshorten e dytë ka një fëmijë. Bashkëshorti e 50 vjeçarit, njëkohësisht motra e viktimës, ka treguar për mediat greke se ajo nuk ishte në dijenit të veprimeve të vëllait të saj. Gruaja tha se rasti doli në dritë 3 ditë më parë dhe deri atëherë vajza nuk ishte përmendur asgjë për përdhunimin. Në të njëjtën kohë ajo tha se nuk ishte kuptuar asgjë pasi vëllai i saj nuk e kishte lënë asnjë dyshim për aktet e pahishme. Nuk dija gjë. Burri e mori vesh dhe pasi kreu krimin më mori në telefon dhe më tha të vrava vëllain, tha motra e viktimës për mediat në Greqi. Kështë e gjithçka edhe për Newsline për ditën e sotme në faqen tonë të internetit abcnews.al. Klikoni për të tjera informacione, mund të na ndiqni po ashtu edhe në radio ABC në valët 105 FM. Në orën 18 vetëm pas pak do të jeni me kolegun Arlind Disa dhe Special Report.